Përshëndetje gjithve. Atëherë mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do flasim në lidhje me muajin qershor, për shenjën e peshores. Ju uroj një muaj të mbarë të gjithve. Mos harroni, shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Këtë video mund ta dëgjojnë dhe të gjithë ata që kanë ascendenten ose hënën në shenjën e peshores. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e javës, por dhe videot me tema të ndryshme. Dhe fillojmë shohim se si do jetë java e parë e muajit qershor. Ju shoh që në javën e parë të muajit qershor, ju do përjetoni ndoshta një dashuri si në ëndra. Ju shoh. Është një dashuri që ju do filloni të ndroni rreth këtij personi, do krijoni iluzione, dhe ju shoh që në javën e parë ju do investoni në këtë njohje që do bëni. Në lidhje me marrëdhëniet tuaja, ju shoh që ju do jeni duke pasur ëndra dhe iluzione me fëmijët tuaj. Ndoshta dëshironi që të realizoni diçka me fëmijët, sepse ju shoh që do investoni gjatë javës së parë. Mund të jetë një investim emocional, ju dëshironi të shkoni fëmijë të lumtur, ose mund të jetë edhe një investim ekonomik. Ju mund të investoni në një kurs për fëmijët tuaj, për t'u larguar jashtë shtetit, mund të investoni në lidhje me studime të ndryshme që ata duan të bëjnë, por gjithsesi është një javë shumë e bukur në lidhje me ju. Për një pjesë tjetër, ju shoh shumë të lumtur, do keni sharm, do keni, nuk e di, por do jeni në një situatë që çdo gjë që ju rrethon do t'ju gëzojë gjatë fillimit të këtij muaji, të muajit qershor. Do krijoni ëndra iluzione dhe në lidhje me punën tuaj, ndoshta ju do shkëlqeni te vendi punës, por ndërkohë ju do rrisni dhe të ardhurat. Mund të kërkoni një rritje rroge në një rast, në rastin tjetër mund të bëni edhe një punë të dytë. Ose ju jeni duke investuar në një shtëpi, dëshironi të investoni në një biznes për të rritur të ardhurat tuaja. Ju shoh që keni ëndra dhe iluzione, do jeni duke ndëruar gjatë javës së parë, gjithsesi ju shoh me një shkëlqim. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e dytë. Në javën e dytë, dhe nuk tham energjit, keni të bëni me energjinë e shenjës së luanit, energjitë shenjave të ujit dhe energjitë shenjave të tokës. Ju mund të keni dhe ascendenten ose hënën në këto shenja. Dhe kemi energjitë shenjave të zjarit, energjitë shenjave të zjarit përsëri dhe energjinë e shenjës së demit. Gjithsesi, ju shoh në një situatë ku ju do jeni duke pritur një përgjigje. Ju mund të prisni një përgjigje në lidhje me një dashuri që do t'ju vijë gjatë javës së parë. Nga një person, mund të jetë një person në distancë të shkurtër, mund të jetë në distancë të gjatë, por mund të jetë edhe një person nga afër. Gjithsesi, ju ndryshoni këndvështrim në lidhje me situata të ndryshme. Do bëni plane afatgjata në lidhje me njohjet që do futeni për një pjesë prej jush, disa të tjerë në lidhje me lidhjet ose marrëdhëniet e tyre. Të gjithë ata që janë në njohje në lidhje, ndoshta ju do bëni plane për të ardhmen tuaj me këtë person, ose ju do bëni plane edhe për të ardhmen e fëmijëve tuaj. Për pjesën e personave që janë beqarë, është një person që vjen nga një udhtim, shoh këtu, një person që ka shumë pasion, ndoshta është edhe një person që dëshiron një romancë ose dëshiron të vi drejt jush, por është një person që ka dhe emocione, sepse personi është duke ose ju jeni duke ndëruar rreth këtij personi. Ju deri në fund të javës, ju shoh që do jeni do merrni kohën tuaj, do shkëputeni nga jeta sociale, rrjetet sociale, do dëshironi të rini me veten tuaj për t'i dhënë drejtim kësaj njohje që do futeni.
Ndërsa për pjesën tjetër, shoh ju dëshironi të largoheni, ndoshta në një udhtim të gjatë, sepse ju shoh që mendoni për perspektivën tuaj. Por ndërkohë mund të jetë edhe një person që do t'ju drejtoj, mund të jetë një person që është një figurë atërore, më shumë një person i madh në mosh, që ndoshta do t'ju udhëzoj ose do mendoj se si t'i jepni drejtim kësaj situate, por edhe mund t'ju mbështesi në lidhje me një udhtim që dëshironi të bëni. Për pjesën tjetër, mund të jeni në pritje të një përgjigje për një punë, ose për të shtuar të ardhurat tuaja, për të rritur atë pagesën mujore, në rastin tjetër për të investuar diku. Dhe ky investim mund të ketë lidhje edhe me një udhtim. Për pjesën tjetër, ju mund të jeni duke pritur një përgjigje për një shtatzani, për një kurs, për një trajnim, ose mund ta merrni edhe në situata të ndryshme që ju mund të jeni. Gjithsesi, është një javë që ju shoh në lëvizje, ju shoh me shumë pasion, ju shoh shumë energjik, pjesa tjetër do keni romanca, do keni ju shoh në udhime, mund të gjeni dhe një person aty ku të flertoni, por gjithsesi në fund të javës do mbylleni pak brenda vetes tuaj për të menduar se si të jepni drejtim situatave. Dhe këtu flasim situatat në lidhje me një ofertë që do vi për punën tuaj, një ofertë dashurie, mund të jetë një ofertë në lidhje me projektet, me bashkëpunime të ndryshme që do keni, por dhe me karrierën tuaj. Por këtë mund ta merrni dhe në situata të ndryshme që ju mund të jeni. Dhe vazhdojmë në javën e tretë. Dhe java e tretë është një javë fantastike, e shoh, nuk e di, ka një energji shumë e bukur për shenjën tuaj. Në javën e tretë ju shoh që ju i keni të gjitha mundësitë për të realizuar gjërat që ju dëshironi. Dhe këtu kemi të bëjmë me të gjitha shenjat e horoskopit, janë të katërt energjit, me energjit shenjave të ujit dhe të ujit përsëri. Ju keni gjithçka në dorë për të realizuar ato ëndrat që ju i keni krijuar që në javën e parë. Mund të keni ëndër në lidhje me një shtatzani për një pjesë, sepse shoh që jeni në pritje të një përgjigjeje. Për pjesën tjetër, mund të jeni për ju realizoni diçka në lidhje me punën tuaj, në lidhje me një njohje që do bëni, në lidhje me një takim për pjesën tjetër, por dhe me fëmijët tuaj, por dhe me marrëdhëniet tuaja, sepse shoh që do jeni më të konsoliduar në javën e tretë. Për pjesën tjetër, ju do ndiheni të përmbushur nga ana emocionale, sepse shoh që jeni full emocione gjatë javës të tretë, ndërsa për pjesën tjetër mund të keni lidhje me dokumentat, me institucione shtetërore, me zyra të ndryshme, private, shtetërore, nuk e di, por unë ju shoh që ju do realizoni gjithçka që dëshironi, edhe në lidhje me ofertat që do t'ju vinë në javën e dytë. Për pjesën e personave që do hynë në njohje, shoh një takim. Është një takim shumë i bukur, mund të jetë dhe një person i një kulture tjetër, ose mund të ketë mund të jeni të ndryshëm në besimet tuaja, por gjithsesi është diçka që do t'ju emocionoj. Për pjesën tjetër, ndoshta ju do shkoni drejt një bashkëjetese, drejt një fejese, drejt një martese, sepse ju shoh që do ndiheni shumë mirë, diçka doni të realizoni dhe ju e realizoni. Për disa të tjerë do hyni në partneritete në lidhje me punën, me projekte, me bashkëpunime të ndryshme, dhe ju nuk e di, por do çliroheni, do ndiheni më të qetë në momentin që ti realizoni këto projekte ose bashkëpunime. Për një pjesë tjetër mund të jetë një person që ju do ta takoni, është një person dashamirës, që ju mund të keni dhe kohë pa e takuar këtë person dhe do t'ju lumturoj jashtëmase. Ndërsa për pjesën tjetër mund të jeni që ju mbështet dikush te vendi punës. Është një person që është pozitiv dhe ju ndihmon në lidhje me realizimin e diçkaje që doni te vendi punës. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e katërt. Dhe këtu doli një letër. Në javën e katërt, ju shoh që ju dëshironi të bëni fillime të reja nga zerua, të hyni në një dashuri të re, në një fillim të ri, ose të përjetoni një dashuri të re.
dhe ju do ta bëni këtë, do riskoni me këtë person. Në rastin tjetër, dhe ju shoh shumë entuziast në lidhje me këtë gjë, sepse jemi te karta 0. Në rastin tjetër, për një pjesë tjetër, ju dëshironi të jeni hapa para në lidhje me njofjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Për disa të tjerë, ju do dëshironi të riskoni në lidhje me një partneritet ose me një ofertë që do keni për punën tuaj. Gjithsesi, në fillim të javës së 4 bini shumë mirë me nisma të reja, me fillime të reja, duke hedhur hapa para si në lidhje me punën nga ana ekonomike, por në mesin e javës ju shoh që bini pak të trishtuar. Edhe pse ju riskoni ose dëshironi të riskoni dhe të filloni gjithçka nga zerua dhe do ndjeni entuziast në lidhje me këtë, në mesin e javës ju bini në një lloj trishtimi, sepse jemi te 5 e kupave. Ju jeni përqendruar te humbjet e së kaluarës. Mund të jetë humbja e një dashurie dhe ju kjo gjë do t'ju përqendrojë aty. Mund të jetë humbja mund të jetë një humbje ekonomike, ose ju mund të keni humbur kohën duke qëndruar, duke kërkuar njëri dhe ky person ja ku po ju vjen. Për pjesën tjetër, mund të jeni të trishtuar në lidhje me dështime të ndryshme që keni pas në jetën tuaj. Por gjithsesi, karta ju sugjeron lërini gjërat të rrjedhin, sepse keni mundësi dhe oferta pafund. Thjesht mos u përqendroni te gjërat të së kaluarës tuaj. Dhe një pjesë prej ju shoh që do largoheni nga kjo situatë dhe do shikoni mundësitë dhe ofertat për të marrë një drejtim më të mirë për veten tuaj. Dhe këtu mund të merrni një drejtim më të mirë në dashuri, me ofertat që do t'ju vinë, një drejtim më të mirë për fëmijët tuaj, sepse do keni mundësira dhe në lidhje me fëmijët, ndoshta ju keni humbur mundësi më përpara. Për disa të tjerë, mund të jetë që ju mund të largoheni jashtë shtetit për të parë një mundësi të mirë për veten tuaj, por edhe mundësira ekonomike më të mira për ju. Disa mund të largohen nga një vend në vendin tjetër, disa nga një qytet në qytetin tjetër. Pjesa tjetër mund të jenë edhe duke u zhvendosur ose duke marrë një drejtim tjetër për të bërë diçka ndryshe dhe duke lënë mbrapa situata që ndoshta dhe ju kanë shtëruar. Dhe marrim një mesazh nga angjëjt dhe shohim se çfarë ju thonë. Çfarë mesazhi ju japin për muajin qershor? Gjithsesi është një muaj fantastik e shoh. Dhe na bie, se kanë qenë kartat mbrapsht, na bie karta e diellit përsëri. Ky lexim filloi me kartën e diellit dhe mesazhi nga angjëjt është nga karta e diellit. Dhe ju thotë, është një moment shumë i lumtur. Mbani mend idetë që keni dhe fluturoni, ecni para. Në qoftë se ju keni pasur në mendjen tuaj që të bëni një fillim të ri, atëherë ky fillim i ri vjen dhe ju do përjetoni një dashuri si në ëndra. Më falni, në rastin tjetër, ju mund të keni pasur ide në lidhje me punën, ide në lidhje me fëmijët tuaj, me projekte, me partneritete të ndryshme, atëherë është një muaj që ju do shkëlqeni, sepse kemi kartën e diellit, që tregon shkëlqim, tregon sharm, ju gjithçka rreth jush do zbukurohet, gjërat do jenë shumë mirë, por ju zbatoni, por mbani mend idetë dhe çojini përpara, çfarë ide keni pasur. Dhe në lidhje me punën, por dhe nga ana ekonomike. Dhe ju thot besoni te vetja juaj, sepse është një muaj fantastik, është një muaj me shoh që keni gjëra shumë të mira gjatë këtij muaji, do keni shkëlqim, sharm, ëndra, iluzione në lidhje me dashurinë, me fëmijët, fillime të reja, ju shoh që ndryshoni këndvështrim, keni shumë oferta gjatë këtij muaji, keni takime, realizime, është një muaj fantastik për ju. Atëherë, ju përshëndes të gjithëve, ju uroj një dëgjim të këndshëm të kësaj videoje, por dhe një muaj sa më të mbar. Mos harroni, shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Atëherë, dëgjohemi në videot e radhës.